Kravarica është një ndër fshatrat më të njohura të Anamoravës i vendosur në komunën e Gjilanit. Ky fshat shtrihet në një zonë kodrinoro-malore i rrethuar me kodra dhe gjelbrim, duke i dhënë një pamje të veçantë natyrore dhe ajër të pastër. Pozita e tij mbi nivelin e detit e bën klimën të përshtatshme për bujqësi dhe kultivime të ndryshme pemësh. Thuhet se emri Kravaric ka mbetur ndër breza nga kohët e hershme, duke u përcjell gojë më gojë nga banorët e vjetër të këtij vendi. Fshati ka ruajtur traditat, kulturën dhe mikpritjen shqiptare ndër vite. Kravarica njihet sidomos për vishnjet e saj të famshme dhe për kultivimin e shumë llojeve të pemëve e kulturave bujqësore. Toka pjellore dhe puna e palodhshme e banorëve kanë bërë që ky vend të dallohet për prodhimtari dhe për kushtim ndaj bujqësisë. Në pranverë dhe verë, fshati merr një pamje mahnitse nga pemët e mbushura me fruta dhe gjelbrimi që rrethon. Banorët e Kravaricës njihen si njerëz shumë punëtor, të ndershëm dhe mikpritës. Edhe pse ndër vite fshati është braktisur nga shumë banorë për shkak të migrimit dhe jetës në qytet apo jashtë vendit, dashuria për vendlindjen nuk është shuar kurrë. Kravarica mbetet simbol i punës, traditës dhe lidhjes së fortë me tokën e të parëve, një vend që edhe kur zbrazët, vazhdon të jetojë në kujtimet dhe zemrat e njerëzve të saj.